Gjykata themelore në Prishtinë ka lënë para burgim edhe të arrestuarin e katër për rastin e vrasjes së Liridona Ademajt. Shtetasi të du vënë në pranga në fundjavë pasi dyshohet se ka qenë personi që ka siguruar armën e krimit, me të cilën Granit Klava shtiu mbi Liridona Ademajt dhe do të mbahet në para burgim deri në përfundim të hetimeve. Prokuroria e Prishtinës ka arsyetuar se i panderu rrezikon të largohet nëse lihet i lirë dhe për më tepër ai mund të hedhë dhe më shumë dritë mbi organizimin e planit për ekzekutimin e Liridona Murselit. Shtetasi TD është i katërti i arrestuar nga policia e Kosovës për rastin e vrasjes së Liridona Ademajt, mbrëmjen e 29 nëntorit në Prishtinë. Plani i ekzekutimit së saj është turur nga bashkëshorti 30 vjeçares Naim Murseli, teksa personi që ka kryer ekzekutimin dyshohet se është Granit Klava. Ky i fundit një ditë më para u sulmua nga të burgosurit, por ndërhyrja shpejt e gardianëve bëri që të shpëtonte pa u dhunuar.